e zotrim, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Aleksandr Ndoka, vëllai I ish deputetit socialist Arben Ndoka, është ekzekutuar me armë zjarri nga 2 persona në Lezhë. Policia po heton disa pista. Aleksandr Ndoka ishte drejtori I inspektoratit ndërtimor në Shkodër, ndërsa I biri Samuel Ndoka është arrestuar si pjesëmarrës në sulmin e dhunshëm ndaj një militanti të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Shëngjin ditën e zgjedhjeve parlamentare. Kryeministri Edi Rama është pritur me protestë në qytetin e Shkodrës pak para se të niste mbledhja e Këshillit Kombëtar të Territorit e cila vendosi për turizmin në Alpe. Mbledhja në Shkodër ishte publike ndryshe nga mbledhjet e shkuara të Këshillit të Territorit ku vendimet për ndërtime kullash dhe projekte qindra miliona eurosh janë marrë me dyert të mbyllura. Shoqëria civile që kërkoi me ngulm realizimin e reformës në drejtësi tani është bërë pengesë për ngritjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, organi që propozon prokurorin e përgjithshëm. Nga 5 kandidatë të shoqërisë civile, vetëm një I plotëson kriteret për të kandiduar, ndërkohë që në votim duhet të jenë të paktën 3 kandidatë. Në mungesë të KLP-s, majoranca duket e vendosur për të vazhduar me procedurën e zgjedhjes së një prokurori të përkohshëm. Mirëmbrëma të gjithëve, më tej në këtë edicion do të ndiqni. Një masiv shkëmbor u shkëput në rrugën Elbasan Tiranë duke bllokuar kalimin e mjeteve në drejtim të kryeqytetit. Lëvizja e automjeteve është drejtuar për nga rruga e vjetër, ndërsa mbetet I hapur kalimi nga Tirana drejt Elbasanit. Fatmirësisht në zonë orën 3 të mëngjesit kur ndodhi shembja, nuk po kalonin automjete. Për 2 shembjet e tjera, qeveria shtoi me $35 milion shpenzimet për ndërtimin e rrugës. Dalja e Vjosës nga shtrati dhe vërshimet e lumenjve malor shkaktuan dëme të mëdha jo vetëm për banorët e zonave të ulta në Fier e Vlorë, por edhe për bizneset. Për të disatën herë, fermerët dhe prodhuesit e vegjël kanë humbur gjithçka dhe thonë se nuk kanë marrë asnjë ndihmë. Ndërkohë që në periferinë e Durrësit, banorët që u përmbytën I druen në rreshjeve të reja të shiut. Kuksi prek fundin. Në javën e 14 të Superligës, kampionët në fuqi u mundën në fushën e tyre nga ekipi I vendit të fundit Lushnja me rezultatin 3-1. Pas kësaj humbje, trajneri Milinković tha se për vendimin e tij do të flasë me presidentin Gjici. Kuksi ndodhet në vendin e 4 të renditjes në kategorinë superiore të kampionatit shqiptar të futbollit. Aleksandr Ndoka, vëllai I ish deputetit socialist Arben Ndoka, është ekzekutuar me armë zjarri nga 2 persona në Lezhë. Policia po heton disa pista. Ndoka ishte drejtori I inspektoratit ndërtimor në Shkodër, ndërsa I biri Samuel Ndoka është arrestuar si pjesëmarrës në sulmin e dhunshëm ndaj një militanti të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Shëngjin ditën e zgjedhjeve parlamentare. Aleksandr Ndoka, vëllai I ish deputetit socialist Arben Ndoka, u ekzekutua me breshëri automatiku për ambanesës së tij në orët e para të mëngjesit të së shtunës. Trupi I pajeti 48 vjeçarit u gjet nga familjarët e tij rreth orës 4 të mëngjesit në lagjen Nën Tereza të qytetit të Lezhës. Ndoka është shëlluar nga persona të pa identifikuar të cilët I zon prit në momentin kur po parkonte automjetin e tij tip Mitsubishi. Autorët që dyshohet të kenë qenë 2 ose 3 persona kanë ndjekur lëvizjet e viktimës dhe kanë gjetur momentin e dur për të mos lënë pas provave dëshmitar. Aleksandr Ndoka, baba I 4 fëmijëve, 2 vajza dhe 2 djem, sipas policisë nuk kishte precedent penal. Prej pak kohësh ai ishte emëruar drejtori I Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për rajonin e Shkodrës, si dhe ishte edhe antar I Këshillit Bashkiak në Lezhë për Partinë Socialiste. Aleksandri njihej si vëllai I ish deputetit Arben Ndoka, që u dorosh nga mandati pasi u prek nga ligji I dekriminalizimit, sepse rezultoi I dënuar në Itali. Policia mori në pyetje disa familjarë të Ndokës, ndërkohë që po heton disa pista për ngjarjen e rëndë që tronditi qytetin. Pak kohë më parë, policia arrestoi djalin e tij Samuel Ndokën, I cili u përfshi edhe në një konflikt ditën e zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit. Samuel Ndoka ishte në grupin e personave që sulmuan dhe plagosën në Shëngjin militantin e LSI-s Florian Dushku. Disa muaj më pas, 18 vjeçari u arrestua me akuzat e plagosjes, armbajtjes pa leje dhe kanosjes, dhe pikërisht një nga pistat që po heton policia është ajo e konflikteve të djalit të tij. Ngjarja e Shëngjinit ishte një nga më të rëndat në zgjedhjet e 25 qershorit, që solli reagimin e ashpër të ish kryetarit të LSI-s Ilir Meta, I cili akuzoi socialistët për dhunë. Policia po kërkon autorët për të cilët nuk ka asnjë të dhënë, ndërsa janë marrë në pyetje disa familjarë.
po ashtu po kontrollohen të dhënat në telefonin e viktimës. Vëllai i tij ish deputeti Arben Doka për një kohë të gjatë u sulmua ashpër nga opozita, nisur nga precedentet penale të së kaluarës. Doka u bë i njohur edhe për incidentin që ndodhi në kuvent kur sulmoi fizikisht deputetin demokrat Gens Razimiri. Pas lënies së mandatit të deputetit, ai vazhdoi të kishte rol të rëndësishëm në Partinë Socialiste të Lezhës. Ndonse një ditë më parë u duk se vendosi paqe me kryebashkiaken demokrate të Shkodrës Voltana Ademi, kryeministri Edi Rama u prit në Shkodër me protesta nga një grup të rinj pak minuta përpara se të fillonte mbledhja e Këshillit Kombëtar të Territorit. Kryeministri Edi Rama është pritur me protesta mëngjesin e së shtunës në Shkodër. Pak përpara se të fillonte mbledhja e Këshillit Kombëtar të Territorit, një grup të rinj kanë zënë rrugën kryesore me pankarta dhe thirrje kundër kryeministrit. Në këtë moment kanë ndërhyrë forcat e shumta të policisë që kanë shtyrë protestuesit duke liruar rrugën kryesore e duke i zhvendosur në trotuar. Në momentin kur Rama ka zbritur nga makina, protestuesit kanë nisur thirrjet kundër qeverisë, ndërsa kryeministri është kthyer protestuesve me dy kishta. Sot për bankin e mos nuk u grupunen vetëm demokrata apo socialista, sot u grupunen shqiptarë, u grupunen të reja që janë mes dilems a me ika me najtë më në këtë vend. Sot morën një vendim më mirë të largoj me Ramën se sot largojnë ne. Protesta më pas është mbyllur e qetë pa incidente mes policisë e protestuesve. Mbledhja e Këshillit Kombëtar të Territorit në qytetin e Shkodrës u zhvillua e hapur dhe mori vendime për planin kombëtar të turizmit në Alpe. Vendimet e Këshillit Kombëtar të Territorit mbledhur në Shkodër janë transmetuar direkt. Këshilli u mblodh për të diskutuar planin e turizmit në Alpe. Plani përfshin një sipërfaqe prej 2003 km² dhe që synon të zgjasë sezonin turistik dhe të thithë sa më shumë turistë në këtë zonë. Plani i zhvillimit të Alpeve kalon në 3 faza dhe llogaritja është bërë bazuar dhe në ligjin për zhvillimin dhe planifikimin urban në një periudhë 15 vjeçare dhe përfitimi ekonomik që pritet të realizohet nga kjo deg kaq e rëndësishme turizmit shqiptar i kap shifrat sipas kalkulimit në plot 980 milion euro. Ndërhyrjet janë parashikuar më së shumti në infrastrukturë, ku rreth 80% e akseve në këtë territor janë të paasfaltuara. Gjatë kësaj mbledhje u miratuan dhe planet e përgjithshme vendore për bashkitë e Tropojës dhe Malësisë së Madhe, të cilat po ashtu parashikojnë zhvillimin e territoreve të këtyre dy bashkive. Ndërsa zëvendës kryeministre Senida Mesi paraqiti projektet për qarkun e Shkodrës, të cilat fokusohen tek turizmi, infrastruktura, bujësia, energjia dhe industria. Dhe në këtë projekt është menduar Kur bëhet fjalë për Alpet, Tropojën apo zonat e tjera periferike të vendit, Këshilli Kombëtar i Territorit i jep vendimet në mbledhje të hapura dhe në transmetim në platformën RTV. Por për Tiranën dhe Jugun, mbledhjet e kaluara janë zhvilluar me dyert të mbyllura dhe në mungesë të plot transparence, ku janë dhënë vendime për leje projektesh $100 milion për kulla gjigante apo fshatra turistik. Në shumicën e rasteve, mbledhjet e Këshillit Kombëtar të Territorit po bëhen në mungesë të plotë të transparencës dhe jashtëvëmendjes së publikut. Vendime të rëndësishme si ato për kullat shumë katëshe që po ndërtohen në Tiranë, apo leje për fshatra turistik kanë kaluar në heshtje të plotë këtë vit. Një muaj më parë në 10 nëntor, KKT që drejtohet nga kryeministri Edi Rama, miratoi 2 leje zhvillimi për 2 objekte shumë katëshe që do të ndërtohen në zonën e ish-bllokut. Të dyja lejet i përkasin një kompanie e cila sipas dokumenteve zyrtare të QKR-s është themeluar në nëntor të 2016-s. Ndërkohë një tjetër leje ndërtimi është dhënë për një kompleks gjigant deri në 24 kate që do të ndërtohet në rrugën e Kavajës, në truallin e ish muzeut të shkencave të natyrës. Emri i projektit është Garden Building. Edhe për kullat të tjera që do të ndërtohen në Tiranë, mbledhjet e Këshillit Kombëtar të Territorit janë zhvilluar pothuajse në fshehtësi. Në prill të këtij viti kaluan lejet për një godinë 35 kate ngjitur me Hotel Tiranën dhe projekti Downtown Albania. Një godinë me lartësi rreth 135 metra që do të ndërtohet tek këndi i lojrave Shtat Xhuxhat, tek kryqëzimi rrugës Elbasanit me unazën e Tiranës. Në mungesë të plot transparence është bërë edhe mbledhja 16 dhjetorit e KKT-s, ku janë dhënë disa leje për fshatra turistik. Njëri do të ndërtohet në Ksamil të Sarandës, ndërsa për një kompleks turistik në Jalë është dhënë leja zhvillimit. Në të njëjtën datë, Këshilli Kombëtar i Territorit ka vendosur shtyrjen e afatit të lejes së ndërtimit për një fshat turistik në ishëm të Durrësit. Ligji i planifikimit urban detyron Agjencinë e Zhvillimit të Territorit të publikojë në regjistrin kombëtar
Të gjitha vendimet e miratuara në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Territorit 10 ditë pas miratimit, por në faqen zyrtare të kësaj agjencie vendimet e fundit janë ato të korrikut 2017, që gjithsesi janë marrë në mbledhje jo publike. Vetëm pak minuta më parë, Sekretariati Teknik i Këshillit Kombëtar të Territorit ka sqaruar përmes një njoftimi të dërguar me email procedurën e mbledhjeve të Këshillit Kombëtar të Territorit. Sipas këtij sqarimi, mbledhjet e KKT-s bëhen të mbyllura për publikun me përjashtim të çështjeve me interes të veçantë që mund të bëhen edhe të hapura, sqaron Sekretariati i Këshillit Kombëtar të Territorit. Një masiv shkëmbor në rrugën Elbasan Tiranë është shembur në orët e para të mëngjesit duke bllokuar kalimin e automjeteve drejt kryeqytetit. Automjetet drejtohen për nga rruga e vjetër, ndërsa kalimi drejt Elbasanit është i hapur. Rëshitja një masiv shkëmbor ka blokuar mëngjesin e sotëm aksin nacional Elbasan Tiranë dhe lëvizja tashmë kryhet drejt Qafkrabës. Është blokuar vetëm njëri kah i lëvizjes, ndërkohë që nuk dihet se sa kjo rrugë do të qëndrojë bllokuar për shkak të punës së madhe që nevojitet për zhvendosjen e këtij masivi shkëmbor, por edhe pa qëndrueshmërisë së tij dhe mund të ketë rrëshqitje dhe rrëzime të tjera të gurve. Fatmirësisht nuk ka shkaktuar të lënduar apo mjete nuk ka pasur në lëvizje për shkak të orës së herët në mëngjes. Rruga e re Elbasan Tiranë u vu në funksion të pjesshëm 6 vjet më parë përpara zgjedhjeve të vitit 2013, duke u menduar si një investim që do të kishte impakt të drejtë për drejtë elektoral. Por nuk kanë qenë të pakta rastet kur edhe pjesa e cila u vu në funksion her pas here bllokohej pikërisht për shkak të punimeve dhe më e keqja, rrëshqitjeve të tokës. Më e madhja ndodhi në kodrat e IBA-s, ku i gjithë masivi shkëmbor u shemb. Kosto e rrugës është $335 milion dhe qeveria aktuale akuzoi qeverinë e kaluar se kishte miratuar një projekt problematik dhe për të riparuar dëmet e mëdha u deshën edhe $35 milion shtesë. Fondi u miratua dhe u premtua se në Dhjetor rruga do të përfundonte edhe në segmentet e mbetura të saj, por rrëshqitja e fundit në pjesën e rrugës së përfunduar tregoi se problemet nuk kanë mbaruar, ndërsa po punohet për heqjen e shkëmbimeve dhe hapjen e rrugës. Pyetja është, a do të kërkohen para të tjera shtesë për këtë aks rrugor? Përmbytja e javës së kaluar shkatërroi shumë biznese në Fier dhe Vlorë si dhe Gjirokastër. Fermerët, por edhe familje në periferi të Durrësit kanë humbur gjithçka dhe nuk kanë marrë asnjë ndihmë. Në fshatin Fitore në Vlorë Vjosa pushtoi shumë biznese, mes tyre edhe Baxhon e Dhimit Traq Guça, i cili thotë se humbi 10 milion lek investim dhe mall. Këta inxhinierët tanë nuk din apo nuk duan që ta bëjnë këtë punë me fjalë që nivelin ta çojnë atje ku duhet për pritat. Dhe të mos ketë probleme askush. Ndihma nga forca e ushtrisë nuk ka munguar, por prurjet ishin më të mëdha se në 2015. Edhe Irakli Nushi u dëmtua, ai ka një dyqan të vogël. Dëmet ishin të papara, patëm humbje kryesisht në cigare, produkte ushqimore, por pjesë më të madhe ishte në cigare. Më keq gjendja ka qenë te grumbullimi i bimëve medicinale, kur ende nga ambientet grumbulluese nuk ka ikur balta dhe ujë. Po si vjet mund të jetë një 10-15 milion lekë të vjetra. Dhe më thënë, pa llogaritur këto punë të mia, këto që janë këto, po them mall. Sipas kreut të dhomës së tregtisë në Gjirokastër, biznesi u godit më shumë se familjet. Tani për momentin ne nuk po mendojmë për rifillim pune, po mendojmë thjesht të pastrojmë vendin. Kurse në periferitë e Durrësit, banorët i trëmen përkeqësimit të motit. Brenda shtëpive të vëllezërve Asjeri dhe Ndriçim Ziba, ku jetojnë 11 fëmijë nga 2 deri në 16 vjeç, temperaturat ndihen në zero për shkak të lagështisë që ka pushtuar krejt muret e zhveshura. Varfëria është shtuar nga dëmet që ka shkaktuar përmbytja, ndërsa festat e fundvitit janë në prag. Me 5 fëmijë jam, çurin e vogël e kam të smur, piko krejt shiu mrena. Kunata e saj në shtëpinë gjitur ka 6 fëmijë. Uji nuk është tërhequr ende nga oborët e mjaft shtëpive. Rrobat dhe tapetet e nderura nuk janë tharë ende. Orendit shtëpiake të dëmtuara nga uji gjithashtu. Më përmbyt shtëpia. Bataniat e ergonat e gjitha që janë divonat e këto televizorat janë prish gjithë. Familjet e dëmtuara në periferi të Durrësit kanë marrë një sasi të vogël ndihme në ushqime, por nevojat e tyre shkojnë përtej dhe shumë prej të dëmtuarve nuk mund t'i zvendçojnë lehtë dëmet në kushtet e vështira ekonomiko-financiare në të cilat ndodhen. Rreshjet e shiut kanë përfshirë të gjithë territorin e vendit. Korrespondentët tanë rreth e raportojnë se rreshjet kanë vijuar gjatë gjithë ditës, por deri tani nuk ka të dhëna për dëme, përveç se në Durrës, ku janë bllokuar disa kryqëzime rrugësh. Për shkak të pranisë ujit në rrugë dhe të frikës së përmbytjeve, disa biznese janë mbyllur.
Është ngadalësuar edhe lëvizja në autostradën Tiranë-Durrës, ndërsa në rrugën dytësore ka plani ujë në një segment të tij. Familjet në nevojë nga viti i ardhshëm do të marrin një ndihmë ekonomike deri në 8.000 lekë në muaj, por ekspertët thonë se duhen 16.000 lekë në muaj për individ për të siguruar minimumin jetik. Top Channel ishte në një nga familjet e varfra të periferisë të Tiranës, për të cilën ndihma ekonomike që merr nga shteti nuk ndihmon as pak. Gjatë debateve për buxhetin, kryeministri Edi Rama replikoi me demokratët për ndihmën ekonomike. Sa e kishit ju ndihmën ekonomike? Ju të shtresave në nevojë. Ne e kemi 2 deri në 3 fishin tuaj. Është shumë pak, patjetër që është shumë pak. Në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, na sqarojnë se ndihma nga viti i ardhshëm do të rritet deri në 8.000 lekë në muaj. Por llogaritet mbi bazën e strukturës së familjes. Skema ndihmës ekonomike, edhe pse individi mund të ketë tokë, masa do të rritet, nëse deri dje kemi pasur një masë mesatare 3.500 lekë, sot kemi masën maksimale deri në 8.000 lekë. Në Baldushk, 22 kilometra larg Tiranës, jeton një nga këto familje, që zotëron një sipërfaqe toke prej 2 dynym, por përfiton edhe ndihmë ekonomike prej 3.050 lekë në muaj. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale, do të përfitojnë nga rritja e ndihmës vitin e ardhshëm. Familja Allmuça përbëhet nga 3 persona. Përveç 2 dynym tokë dhe ndihmës ekonomike, disponon këtë shtëpi dhe disa shpend. Elvana është i vetmi person i aftë për punë. Rreth 5 vjet më parë, bashkëshortja e saj u diagnostikua me Parkinson. Së bashku me Elvanën e bëm një llogari të thjeshtë se sa para i duhen kësaj familje për të pasur gjërat minimale në një muaj. Fillimisht ti më the që paguan drita. Kësa drita? 25.000 lekë të vjetra, plus 25 kontratët 50.000 lekë të vjetra. Do dhe fesën e millit, 25.000 lekë të vjetra, muajt. Tjetër gjë, gjithë ushqimet, shpenzimet. Vaj, sa mund të kushtojnë? I ke 100.000 lekë, ke 150, 200. Ilaçet ishte nga 120, 130, 150. Juve ju duan 32.500 lekë të reja. Si ja dilni? Keni marrë borxhet të dyqani? Po. Me të ardhurat që ka dhe shpenzimet më minimale që i nevojiten në një muaj, familja Allmuça e ka të vështirë t'ja dalë, pavarësisht ndihmës së fshatit. Banorët e fshatit me ata sakrificet e vete kanë ndihmuar me vetëm me veshmafje ose me këtë ndihmë që i dhanë tash për këtë rregullim në një kasollje këtu. Sipas Institutit të Statistikave, mbi 14% e popullsisë jeton me vetëm 160 lekë në ditë, ose 4.800 lekë në muaj. Te avokati i popullit është depozituar një raport sipas të cilit një individi i duhen 16.000 lekë në muaj për të jetuar. Kjo është tentativa e parë për të përcaktuar minimumin jetik në Shqipëri. Autori i saj është ekonomisti Zef Preçi. Nisu nga normat e Bankës Botërore të aplikuara në vendet e tjera, në vendet e varfra, të siguroj minimalisht 2.820 kalori në ditë për frymë. Janë gjitha mundësit që me një politikë kujdesshme më në 3 deri në 5 vite realizohet vendosja e minimumit jetik. Por Zef Preçi nuk ka një faturë ekonomike se sa do t'i kushtonte shtetit aplikimi i minimumit jetik. Ky është Top Channel. Pavarësisht se opozita e konteston si proces, mazhoranca duket e vendosur për të vazhduar me zgjedhjen e një krye prokurorit të përkohshëm. Afati i fundit i dorëzimit të kandidaturave është dita e martë. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ligjeve, socialisti Ulsi Manja, ka një lexim të vetin të kritereve, duke thënë se diplomimin në shkollën e magjistraturës nuk është i domosdoshëm nëse kandidati ka një gradë shkencore. Kurse vettingut, krye prokurori i ri i përkohshëm, do t'i nënshtrohet kur të marrë detyrën. Kur afati i dorëzimit të kandidaturave për krye prokuror të përkohshëm mbyllet të martë në orën 18, kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja përsëriti thirrjen për prokurorët që plotësojnë kriteret që të konkurrojnë. E para duhet të jetë prokurori i sistemit. Grada shkencore dhe shkolla e magjistraturës nuk janë kritere që duhet t'i ketë të dyja njëkohësisht, pra nuk janë kritere kumulative. Duhet të ketë 15 vjet punë dhe shkollën e magjistraturës ose 15 vjet punë si prokuror dhe gradën shkencore në drejtësi. Po çfarë ndodh pas të martës? Ne do të bëjmë publike listën e kandidatëve për këtë detyrë dhe menjëherë, siç e përcakton vendimi, do të caktojmë
datën dhe orën e seancës dëgjimore me të gjithë kandidatët. Pastaj komisioni ka dhe 2 ditë tjera në kohë për të bërë një vlerësim të kritereve dhe meritës për secilin nga kandidatët që do të jenë pjesë e kësaj. Sa mund të zgjasë gjithë ky proces? E ka përcaktuar. Ndikon kjo në procesin ndërkohë paralel të prokurorisë përgjithshme, për sa kohë prokurori i përgjithshëm vazhdon të jetë në detyr? Nuk ndikon në asnjë lloj procesi. Nga e hëna hapet perdja dhe në skenë futen individ konkret, pavarësisht emrave të shumë të përfolur ditët e fundit. Vetëm pas të hënës do të shihet se cilët janë prokurorët, që ndryshe nga herët e tjera kësaj radhe, do të hedhin vetë të parë dorashkën e sfidës në një garë publike. Përderisa jemi fundjavë, mjaftojnë 2 ditë për dorëzimin e kandidatë? Po sigurisht që mjaftojnë 2 ditë sepse procedura është shumë e thjeshtë. Një jetë shkrim dhe një shprehje interesi. Shoqëria civile organizoi protesta, takime dhe thirrje për të realizuar reformën në drejtësi, por çuditërisht është shoqëria civile që është bërë pengesë për të ndërtuar një nga institucionet më të rëndësishme të reformës, Këshilli të Lartë të Prokurorisë. Këshilli i Lartë i Prokurorisë që duhet të propozojë kandidatët për kryer prokuror, nuk është formuar sepse mungon antari nga shoqëria civile. Në thirrjen e fundit për aplikim u përgjigjen 5 shtetas, por komisioni përzgjodhi vetëm një kandidate, Entela Hoxhajn. 4 kandidatëve të tjerë ju kthye dosja për plotësim dokumentacioni. Mirëpo sipas ligjit, minimalisht duhen 3 kandidatë që i përcillen kuvendit. Të shtunën shoqërisë civile ju drejtua një thirrje fundit nga kreu i shoqatës avokatëve penalist. Nuk mundem ne të presim mos paraqitjen e kandidatura nga shoqëria civile apo ndonjë friksim që mund të kemë. Ngritja e këtyre institucioneve do të shërbejë si bazë që ky proces i pakthyeshëm, që është si vettingu apo reforma në drejtësi, të fillojë një orën parë. Formula për zgjedhjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë ishte pika e fundit për të cilën u arrit konsensus në negociatat e gjata të 21 korrikut 2016. Nëse 6 anëtarë vinë nga sistemi, 5 të tjerët zgjidhen 2 nga avokatia, 2 nga trupa e pedagogëve të drejtësisë dhe shkollës së magjistraturës dhe 1 nga shoqëria civile. Ngërçi për zgjedhjen e kryeprokurorit nuk do të ishte kaq i fortë nëse shoqëria civile do të angazhohej për të zënë vendet e saj në sistemin e ri të drejtësisë, me po të njëjtin zell me të cilin protestonte për votimin e kushtetutës së 21 korrikut 2016. A është kjo apati e shoqërisë civile apo pamjaftueshmëri e njerëzve të kualifikuar? Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Velia, i vazhdon me projektin e tij të pyllit orbital, duke mbjell disa qindra pemë të reja. Ne po ndjekim të gjithë gjurmën e unazës jugore për të siguruar që gjelbrojmë të 2 anët, pra dhe anën e liçenit, që në fakt pjesën më të madhe bën vjet, edhe anën e liçenit thatë, që po e bëjmë si vjet. Sigurisht që pylli orbital është një projekt gjigant, ndoshta do të vazhdojë edhe mbas kohës që do të jemi në bashki, po ama duhet fillojmë sot. Koha më e mirë për të mbjellë një pemë ishte dje. Koha e dytë më e mirë është kjo e sotme. Kështu që më vjen mirë që me këto 150 pemë, një djerrin, edhe një pik inertesh, edhe një pik toksinash, edhe gjithë helmet e kësaj lagje, në fakt po e gjelbrojmë sot. Synimi afatshkurtër i Bashkisë së Tiranës është që fillimisht me ritmin e nisur të vijojë mbjellja e pemëve në gjithë pjesën jugore të Unazës së Madhe, për të mbërritur deri në zonën e liçenit të Farkës, ku gjithashtu po vijon gjelbrimi dhe pyllëzimi i zonës. Duhet i ftoj të gjithë kompanitë që të bëhen pjesë e kësaj nisme solidariteti, e këtij koalicioni të gjelbërt, për të siguruar që ne ecim me ambicien tonë për të pasur mbi 100.000 pemë këtë vit, dhe sigurisht me ambicien gjigande pastaj që gjithë pylli orbital që rrethon Tiranën të ketë 2 milion pemë. Në fund fare do kemi mundësi të kthejmë kokën mbrapa dhe të shikojmë se sa mira pemë u mbollën nga kjo gjenerat për t'ia lënë si paj gjeneratës tjetër. Kështu që i ftoj gjithë kompanitë nxitoni, nëse po bëni buxhetet e vitit tjetër, ju lutem buxhetoni pemë për bashkinë, kjo është e vetmja ndihmë afatgjatë dhe që realisht ia vlen edhe që gjithë qyteti ju është mirënjohës. Izraeli është përgjigjur me bomba Hamasit pasi nga ripi i Gazës u hodhën disa raketa. Tensioni në këtë zonë lidhet me vendimin për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit.